përdonin autorizimit nga kuvondi për arestimin e që në lirisë të deputetit Salih Përirisha në përmjet zëvëndësimit masës sigurisë. Ky akt kërkon shumë thjesht votash, votimi është i hapur, hapet votimi. 75 vota pro. Kërkesa miratohet. Vetëm 8 minuta i mjaftuan kuvendit këtë të rinjtë që të votonte me 75 vota pro heqjen e imunitetit të ish kryeministrit Salih Berisha, duke i hapur kështu rrugë spakut për arrestimin e kryetarit themelimit në ndyshimin për korrupsion. Berisha mes kaosit dhe tensioneve të parlamentit deklaroi se seanca e sotme dëshmoi frikën e palës tjetër politike me arrestimin e zyrtarit të lartë opozitar, pasi sipas tij vetë opozita është shpresa e vetme e popullit shqiptar. Këtë meri tyre është dëshmia me fuqishme se opozita është sot përcaktues i jetës politike të vendit, është sot faktori më kryesor në politikën e Shqipërisë, është sot shpresa e vetme e shqiptarve dhe këta që kemi këtu, këta janë të pashpresë, këta kanë frikë dhe të merë, ditë dhe natë, nga vjedhjet e tyre. Ashtu si herë të kaluara, deputetet e opozitës mbërritën më herët në parlament për të paraqitur rezistencën e tyre kundër vendimarrjeve të mazhurancës këtë të njëjtë, por fillimisht u përballën me gardën.